Partizani luan këtë të marit nda i Bader Borisov nda që kjo e vlefshme për turin e partë të Champions League. Skuadra e kuqe mbylli përgatitjet në Air Albania, ku grupi u pa i plot edhe pa probleme fizike. Ata janë gati dhe besojnë pse jo tek një rezultat pozitiv nda i Bielorusve. Nëse japim maksimumin, atëherë mund t'ja dalim. Kështu shprehur trajneri Partizanit Zoran Zekić në prag të ndeshjes me Bader Borisov. Në konferencën për shtyp për ballë gazetarve, a i tregoj se ka marrë sinjale pozitive nga skuadra, ndërsa theksoj se djem do të bëjnë pa mundurën për të fituar. Është një ndeshje shumë rëndësishme duke parë dhe afatin e shkurtër kohor, ndje keqardhje pas i bëm vetëm dy ndeshje miqësore, ndonjëherë në futboll këto nuk vlen asgjë. Po, formacioni është i ideuar, por nuk është mirë që të deklaroj për para pas i mund të ketë të papritura. Ata janë stërvitur mirë dhe mendoj se janë gati. Zekić vlerësoi dhe kundërshtarin, megjithatë, nuk e konsideron as pak skuadrën e tij inferiore. Bate ka më shumë eksperiencë në Europë, por duhet të mendojmë vetëm për 90 minutat. E para dhe e fundit ndeshje për mua s'ka rëndësi, unë provoj të fitoj gjithmonë. Në fund, trajneri i kuq bëri një koment edhe për Mercaton. Tani as nuk e mendoj fare se kë lojtar do të afroj në ekip. Grupi për kundërshtarin është i kompletuar dhe mua kaq më intereson, për të tjera do të shohim më vonë. Partizani Bader Borisov luan këtë të martë në orën 20:45 në stadiumin kombëtar në Tiranë.